Aty ku këmba më nuk shkel në pragun e shtëpisë, por në hirin e zjarit, që bëri shkrum çdo gjë. Një shtëpi e rregulluar nga mundi, dhimbja dhe loti, e për ta ndërtuar të duan gjysëm jete, ndërsa për ta parë duke u djegur, të duhen vetëm disa minuta dhe forcë që ta shohësh se si po zhduket çdo gjë e bashkë me shtëpinë dhe kujtimet që kanë qenë brenda. A kur jam gjithë për pjetë, veç kur po të i dojë pra u ka të vatë. Kjo është familja Mziu nga fshati Blinaje, ku kjo familje përjetoj të merin, dhe e vetëmja fjale nënës me vajzën e saj ishte u kalë shtëpia. A sa rënd peshon kjo fjalë nga një nën shqiptare, që rriti fëmijët pa burë e vetme. E jëmë fshatin Blinaj, ishë vërshefës, kemi panë për rrjetë sociale, është bo alarmante ndodhia që ka ndodhë në këtë familje, djegja e kësaj shtëpisë, e sot në kemi armë jodhë në pamjet, së pas ka metë kërgjo këtu, më neve është shëhrejt e Mziu, shëhrejt e përshëndetje. Përshëndetje. A mund është më në thonë dy fjallë rrëth situatës që e jenë? Unë jem kanë me qikë poshtë edhe kur jem gjithë për pjetë, veç kur nuk po të i dojë pra u ka të vanë. A dhe këmë fa qikës, oj me di nuk kalë shpija, edhe mos te i ka në rëzër fikë sa të kalë. A mund është më në thonë e kujtim kësaj shpije e parës të i nejtë në borë në... Kina pas kujtimit e burrit, me të leta të qëkës, me shaka shku kërë konë në shtarë, me të këqëzës, me fatë, me krejt kujtimit e ti në shtu. Para sa kohë ju ka vdekë burrit? Para 12. 12 vite. E kur të godet jetë aq fort, sa ti mendon që nuk ke më nga jam banë, është Zoti që në fund të rrugës të pret dhe të hap një derë. Pra, kjo familje mori lajmin që shtëpin nga shkrumehi, do t'a bëjnë prap nga fillimi, dhe kjo falë shoqatës Jetimat e Ballkanit dhe bamirësve që kanë zemrën aq të madhe. Na s'do të marrëm këtu më tepër, shtëpia kam ju bë, kam ju bë qysh me tana të mirat, e bamirës nuk ka më mirë se sa me njësë këtë shenjë të Ramazanit me lajmet mira. Shka të vje pe i Zotit mirë se arë, që që kanë pështu fëmija e ju, e shpija i gjallë i bënë gjitha. Zotit kur mos ju hum, na do t'ju lajmë pa mjetë të djegjes e shtëpis, e pa mjetë e radhës do t'bim me pa mjetë të shtëpis të rej. Zotit kur mos ju hum. Për haju me. Falënderit. Lotët e jetimit janë arma më e fortë që kanë. Prandaj mëshira Zotit është aq e madhe sa vetë planeti.